uh, do ta doja shumë uh, momentin kur do të na vijë në emision e themi Xheneta këto gjëra se si kur ka ndryshuar tash janë edhe baballart apo po si jemi stat me thon këtë gjë. Uh, normalisht na uh, kur flasim gjithsesi që nuk e përfshijm numrin uh, numrin e uh, atyre prindërve që kanë uh, sepse un përdori gjithmonë termin prend dhe me prindën kupton të dyja, të thotë që nga fillimi i diskutimeve kur po flasim të gjitha këshillat kanë vlerë dhe për nanat dhe për dhe për baballaret, por uh, gjithsesi që prindrimi është është sfidues dhe uh, nga natyra biologjike lidhjeve që krijohen nga fakti që ti e bart në barku, nga fakti që ti je mm gjithdhënës -hmm. e ushqen, sikur Mendoj që të sikur na naja, ja japën vetes pak më shumë këtë përgjegjësi dhe pas na i partneri tjetër burri fillon e, kalon veten dy nga nga ky rol sepse biologjikisht nuk nuk është përfshirë çysh çysh në në fillimet e fillimet e e ardhjes ardhjes një të fëmijut. Mirë po konsideroj që gjdo këshil e thonë dhe rime tani dhe gjdo këshil e, e dhonë nga cili do psikolog, a, a doktor, neurolog, pediatër, nga cili do vlenë njëjtë që është vlenë për nonën, vlenë njëjtë edhe për babën. Studimet i kanë, a, nëse ju referomi e hullumtime ndryshme që janë bo, a, të regot efekti, div efekti divorcët, të regot për prendrit që ka cilat janë ato jo mangësi, po shqetsime dhe vështirësi që kanë fëmi që rritën vetëm e nanën dhe cilat janë ato që rritën vetëm e babën. Do me thonë që të dy rolet mungojnë, pra ndaj natyra e mm. ka kryu të përbashkëta, që se cili e edhonë, babaj një të ka qenë modeli maj mirë i i i një burri i cili me me gjithë mundin edhe përpjekjen ka bërë sakrificën e tij që gjitha gjanat më pasna nga ana tjetër nana ka dhuruar dashurinë dhe ngrohtësinë. Unë më të dyja konceptet janë vrit. Dhe secili fëmijë ka nevojë me Së të dyja konceptet, po kjo nuk nuk kupton, sëpse me drejtë e thu, sëpse tani dhe unë jam një nanë që punoj dhe burje më është një babaj cili punan. Ne e dojmë përgjërcine përbashkët në cilën do pikë dhe në cilën do sferë të prindrimit dhe të rritjes së shneqme që e kimit fëmive. Nësë është nanë ajo që ka gatu gjelën këto stereotipet gjenore, letjet babaj ajo që e jep një model të ndihmesës rrët tavullinës. Nëse po nalë e mjë slasim nga ajo ma bazikja, nësë është nanë që ka vendosë me dalë me shëtiti, letjet babaj që ka shtu është nona që ka lexu prallën, sonte le të jetë babaja që lexon prallën nesër. Të mos mësohemi që fëmijën do ta veshë të pastroj vetëm nona, është gjë e cila bëhet edhe edhe nga babai. Mm uh -hmm. -huh. Madje uh, është një rol që në askund nuk e xejm duke thonë që nuk mundet me u bë mirë se ç'e bojmë ne femrat. Pse e bojmë ne më mirë sepse e kemi përsosë dhe e bëjmë për çdo ditë, e kemi praktikuar, praktiku, le ta praktikojë edhe babai dhe shef sa e lehtë <laughs> dhe kaq është kjo gjë. Do të mësohet të gjitha gjonat nëse ndoha në mënyrë të përbashkët, janë matleta për më ka përdi, matleta për me prindru, po fëmiu ju përfiton ma shumë. Emocionalisht, kognitivisht dhe në të gjitha funksionet psikologike, po dhe fizike, sigurisht që po, është rëmë.